Kësetor dhjojnë të jenë shqetsuar për nga dalsimin e kërkesës, si në shtetet e bashkuara ashtu edhe në kin, por edhe në shumë ekonomit tjera anën bambotës, por një kohësisht kënë nga dalsim i kërkesës, por shoqërojt edhe me një te pritës të furnizimit nga vendet që nuk janë antaret të OPEC apo grupimit të OPEC+. Nuk të mënyrë në shtetet e bashkuara, që është prodhu e si mi madhi naftës në botë, prodhimi vjondë që ndrojnë në një rekord prej mbi 13 në vijuar me rritjen e prodhimit të naftës në gjithashtu i mesetorët, kanë dyshime të mdha nëse OPEC Plus do t'i qëndroj angazhimit vullnetar për të ullur prodhimin me 2.2 milion fuqi për gjatë 3 mujorit par të vitit 2024. Në fokus të trejgjeve ka qënë edhe COP28, samiti i klimës që përfundoj ditën sot me në Emiratet e Bashkuara Arabe u shty edhe me i ditë përshka këtë vështërsive në arritjen e një marveshje përfundimtare, por kjo arritje por kjo marveshje u ari dhe dhe shmë mbi 200 kombe anën bambotës kanë firmosur dokumentin dhe angazhojnë për të ullu në maksimum emetimet e gazrave ser dhe kjo marveshje është cilësuar si një fitore si nga vendet që nuk kanë varsit madhe dhe nga nafta, por gjithashtu edhe nga vendet që kanë varsit, por kanë edhe të ardhur atjarë zakonshme pikrisht nga arizi. Nafta po qëndron rënje edhe në sesionin e sotëm pasi i rame më shumë se 3% martën duke preku nivelim të ullët në 6 muajt e fundit, investitorët janë dërshetsuar për nga dalsimin e kërkesës dhe mbi furnizimin e tregut. Nafta brende Londres po trektohet, pran 73 dolarve për fuqin, dërsa nafta bruto amerikane po trektohet në red 68 dolar për fuqin tregur antjeshëm në sesionin e kaluar pasi dhëna mbi inflacionin për nëntorin forcuan pikpamjen se Rezerva Federale nuk kishte gjasa të ulte normat e interesit në fillim të vitit të ardhshëm, gjë që do të rëndonte mbi konsumin. Ndërkohë eksportet mesatare avore të naftës bruto nga Rusia u rritën në nivelin më të lartë që nga Koriku, duke shtuar shqetësimet mbi ofertën e tepërt dhe duke hedhur dyshime mbi marrëveshjen fundi e fundit të uljes së prodhimit nga organizata vendeve eksportuese të naftës dhe alat të tjerë, që ndryshe njihen si OPEC+. Ndërkohë administrata për informimin mbi energjinë në, energjin në SHBA rriti parashikimin me 300.000 fuqi përsa i përket prodhimit në vitin 2023 në totalin e 12.93 milion fuqive në dit. Analistët shprejnë se dhakimi rezervës federale mi politikat monetare që përfundon në mbrëmjën e sotme do të përsektoj dretimin e trejgjeve. Një qëndrim mi ashtë për se sa pritej nga banka qëndrora amerikane mund të shkaktoj një rënit më tejshme të qmimeve të naftës. Nërko, kome e bashkuar amiratuan të mërkurën një rezolut që bën firje për njërën përshim në Gaza me presidentin Joe Biden që paralajmëroj se Izraeli ka filuar të më te ndërkombëtare për shkak të vdekjeve të civilëve. Në anën tjetër, edhe kosta e transportit naftës përmes Detit të Kuq rritet pasi grupi Houthi që operon në Yemen ka shtuar sulm me ndajanieve, që ata besojnë se janë të lidhura me Izraelin. Dhe në sesionin e sotëm, qmimet vjojnë të gjendë dhe në presion, për shkak se shqetsimi kërësor të shmë i investitorëve është nga dalësimi ndjeshëm i kërkesës, që është konfirmuar edhe nga dërën e publikuara së fundmi në shtetet e bashkuara në kinë, në indi, por edhe në shumicën e vendeve europiane. Tashmë, investitorët deklarojnë se tendenca e qmimeve do të vjojt jetë në rënje, por kjo do të varet edhe nga komentet që do të bëjnë në mbrëmjën e sot shefi i Rezervës Federale, Gjeron Pavel, nësa i mund sinjalizoi një uh, ulljet interesave në një mënyrë më të ashë për krasuar me pritëshmiritat e rëqmimet mund gjenjë një mbështetje, por nëse normet e interesit do të qëndrojnë të larta për një kohë më gjatë krasuar me blersimet aktuale, atë e mund gjenjë dhe në sërish në presion. Filiminisht, nafta brend e Londrës është këtue në rritje të lekt me 0.57%, kutohet në 73.66 dolarë për dhe nëse e krasojmë me fillimin e muajt e pasi Hamasit e sulmoj Izraelin, kjo kontrat ka humbur rreth 23 dolar, pasi në atëko kuotojnë nivelin e 96 dolarve, por reflektimi në vendin ton ka qënë minimal me 3 apo 4 lek për liter. Nafta brudo Amerikane ka fituar 0.67% në vlerës, trektohet pra nivelit të 69 dolarve për fuqi dhe gazin atyror, vion të ndenësë në rënje edhe sot, ka humbur 0.65% në vlerës dhe kuotojnë nivelin e 2.3 dolar dolarve. Nërkot do të qëndrojmë sërish të kënë energjia fosile, por do të plasim për marveshjen historike të arritur në Emiratet e Bashkuar Arabe në konferencen për klimën të shuajtur COP28. Në këtë mënyrë, kombet nga i gjithë bota, mbi 200 vende, kam firmosur marveshjen ku angazhojnë se do të ulin emetimet e gazrave serë në mënyrë që deri në vitin 2050, uh, 2050 botat mos e metoj uh, uh, dioksit karboni në atmosferë. Gjithësi, si, disa analistë mendojnë se këmë mund tjetë një objektiv të e për optimist por gjithësësi shumica e vendeve si ato produës të naftës, por edhe ato që janë të kërcënuara ose të cënuara nga ndryshimet klimatike, kanë shpërra nga zhimin se do të bëjnë maksimumin.